Përshëndetje, si jeni? Më fala, njihemi gjë? Jo? Thjesht i ngjake Brad Pittit prandaj, ndoshta. Më thuaj, çfarë do porosisësh? Vetëm një whisky? Po dukesh pak i etur, nuk do ndonjë gjë tjetër, ndonjë ujë, ndonjë gjë tjetër? Po, më fal, çfarë deshe ti? Hila Summer Glow. Okej. Erdha për 2 minuta. Një Hila Summer Glow për ty, një whisky për ty, edhe ujin e keni nga lokali. Prit gotën? Ti mund të hedhësh vetë në gotë. Bëft mirë. Më falni që hyra mes bisedës suaj. Menduat se çfarë doni për të ngrënë? Një krep me çokoladë, okej, bazike. Dhe ti? Një pancake me ekstra çokoladë të bardhë. Edhe mua më pëlqen shumë çokolata e bardhë. Me që do ekstra çokoladë të bardhë, po i them shefit ta mbushi pancake-un me çokoladë të bardhë, por kam frikë se do derdhet pak anash. Nuk është problem, s'është? Më fal që ju shqetësoje, po ti e motra vet besoj, jo? E dashura! E po s'e kisha imagjinuar kur në 100 vjet. Ti si Brad Pitti, ti si Fiona Shrekut. Ose merr si ofendimi se është personazh humoristik, apo jo? Tjetër gjë, doni para se t'iki dhe t'ju marri malli për mua? Tualetin. Ta tregoj unë tualetin, të çoj unë deri aty. Mos u mërzit se do kthehemi për një 2 minuta.